Përshem të fokusuar tek gjarja në Durrës këtë herë, tek një 27 vjeçar që ka rënë prangat e policisë, ati janë sekuestruar armë, tritol, kapsolla, detonatore, granata, ofensive, madje dhe ndesa. Do të lidhem pak me kolegun Artur Korriku, cili ka siguruar pikërisht informacion. Artur, të përshëndes. Alo. Artur, ne jemi live ndërkohë në këtë momente, do të pres vetëm pak çaste dhe do të cilim detajet për 27 vjeçarin nga Durrësit, të cilit janë sekuestruar armë, tritol, kapsolla, granata, ndese. Artur, më dëgjon tani? Ka qenë një operacion i koduar mbi kalimi i policisë Durrësit në bashkëpunim me kolegët e tyre të Kuksit, të cilët kanë bënë pranga nazif e Sad Kolgjinin, 27 vjeç nga Kuksi, banues në Tiranë. Ka qenë një informacion i marrë në rrugë operative nga sektori i hetimit për krimet, të cilët kanë vënë lëvizje blutë Durrësit dhe në Sukth tek mbikalimi ata kanë bërë të mundur ndalimin e personit në fjalë, i cili lëvizte me një çantë në dorë. Pikërisht në atë rast ai mbante një arsenal të tërë lëndësh plase, kanë qenë 16 kallëp tritoli që kanë bishkrime të gjuhës serbo-kroatishte, çka flet se janë mall importi, po? Si dhe ndezësa për ta. Me një herë është bërë arrestimi i tij në flagrancë për trafikim të lëndëve luftarake, që kuptohet dënohet me kod penal, dhe më pas është dërguar në drejtorinë e policisë qarku të Durrësit. Me një herë janë vënë lëvizje prokuroria po? E Durrësit, cilët kanë njoftuar së bashku me policinë, homologët e tyre në Kukës, dhe ata kanë ushtruar kontroll në banesën e tij, sepse kishte një banesë në Kukës, ku është gjetur një sasi tjetër tritoli, për kësaj radhe ka qenë made in Albania, tritol nga ata që janë marrë në depot e ushtrisë, dhe kanë qenë 4 kallëp tritoli, 3 për masave të mëdha dhe një 300 gramsh, që është gjysma e saj. Ajtu, kush është 47 vjeçari? Ka histori të mëparshme? Është person me precedent dhe e dim se ku do të përdoreshin, ka patur porosi, a ka zbardhur ndonjë skem kjo ngjarje? Shiko, këto kuptohet që një pjesë e armatimit, si thashë lëndë plase, ka hyrë nga jashtë, sepse ajo duket nga mbishkrimi që ka sipër, janë kallëpa dhe kuq që janë fotografi, janë kallëpa të prodhuara jashtë territorit shqiptar, mbajnë mbishkrim serbo-kroatisht, pa duket se janë prodhim serb, dhe që duket është një grup që i shet edhe andej dhe që i trafikon edhe brenda kufive shqiptar, ose janë shqiptar që i marrin dhe i sjellin këtu. Dhe pikërisht kurse ky ishte një shpërndarës, një shitës që kishte zgjedhur Durrësin për të bërë pazarin e shitjes së kësaj sasie, por duket se e kryen edhe më parë, sepse janë gjetur, siç thash, edhe në shtëpinë e tim Kukës, pra mund të ishte një banesë, një depo e vogël ku ndodheshin sasi të tjera, pra ishin granata dore mësymse, nga ato që ka pas ushtria shqiptare, dhe një armë zjarri me mulli, prodhim i vjetër, në fakt që nuk e di sa është eficient apo jo, që do ta kuptoj, do ta analizoj ekspertiza e drejtorisë policisë qarku të Durrësit bashkë me prokurorinë. Deri tash personi në fjalë nuk e ka pranuar, pranuar bashkëpunimin me organet kompetente për treguar se si ka siguruar këto mjete dhe cili ishte personi që ky do ta shiste, po ka thënë që unë këto i kam për vete, i madhën çantë, ka pranuar heshtjen në vend të bashkëpunimit me policinë, e cila edhe me hetuesit po bën seancën e intervistimit të personit për të zvoluar rrjetin ndoshta të trafikimit sa sasie lëndë plase nga jashtë kufirit dhe destinacionin e tij në territorin ton, pra edhe sidomos në territorin e Durrësit ku edhe u kap. Faleminderit Artur për gjithë asolle në pëmëndje. Shohim se çfarë do të zbardhë kjo ngjarje, për ku ka qenë destinacioni, ne nuk kemi një bashkëpunim deri më tani, por gjithsesi presim.